Një paketë mbështetëse për bizneset e vogla dhe të mesme do të shpërndahet gjatë muajve nëntor-dhjetor. Ndërsa vendi po përballet me rritjen e shpejtë të infektimeve me COVID-19, qeveria ka miratuar një fond të posaçëm për këto biznese. Në mbledhjen e qeverisë, Këshilli I Ministrave vendosi të mbulojë një pjesë të shpenzimeve për të zbatuar protokollet në kuadër të pandemisë COVID-19 bazuar në numrin e të punësuarve. Konkretisht, ndërmarrjeve u jepet si ndihmë financiare një shumë fikse, në masën 4.000 lek për çdo punonjës për të dy muajt, ose 2.000 lek për secilin muaj. Nuk përfitojnë nga ndihma financiare ndërmarrje të cilat nuk rezultojnë aktive në datën e hyrjes së fuqi të vendimit dhe që nuk kanë dorëzuar deklaratë vjetore për vitin 2019. Për vendimin ka reaguar edhe Partia Demokratike përmes antarit të kryesisë Endo Bozdo, I cili e ka cilësuar ndihmën si tallje e tretë për ta. Bozdo thotë se qeveria ka dhënë vetëm 1.5 milion euro për këtë paketë dhe se 2.000 lek në muaj për punëtor janë më pak se shpenzime ditore për maska dhe desinfektues.